Por opozita ndalja të martë në shesh në protest kundre Edi dhe qeverisë të ti është në fakt një akt imbrojti së vlerave europiane nga populli shqiptar, nga fulltori e partisë demokratike. Krye demokrati Sali Berisha u bëri së rishtirje qytetarve që të jenë të pranishë me zditën e së martës në protest. Populli opozitar do të mbush rrug dhe sheshet e tiranës në një shej proteste, në një protest të fuqishme, pikrisht në mbrojtje të vlerave europiane, të mersisht të rezikuara dhe të kërsnuara nga Edi Rama dhe regjimi i ti. Gjdo shqiptar që e donë këtë vend, që donë lirin, ditet i njërzor, të artë me ti dhe të fmive ti në liri, dhe që beson se kushti gjitha kushteve, është vote e lirë, bashkohet nesër në shesh me ne, për t'i dëshmuar liderëshipit e Europian, se ne jemi në një betej me armiku në egrë të votës shqiptarve e dirame. Berisha u tha demokratve dhe shqiptarve se do ishte pa falshme nëse nuk dali në protestën më të madhe në historinë e vendet. Opozitare dhe opozitare, nesër më shumë se kur, ne do të bëjmë gjithë qka për të qenë për të mbush bulevard e tiranës. është një rast i artë, është një detyrim madhorë, madhorë, politik, moral, ligjor dhe gjithanshëm, që ne të bëjmë prezent para botës realitetin dhe rezikun eksistencial që kërstonë kombin shqiptar. Do t'ishtë e pa falshme para historisë, para vetësorë, para fmile tanë, para tarëfë mësorë, para dindetit tonë, në qofë se në nëse nuk do jemi të gjithë në protestën më të madhe, më madhështore, që Shqipria ka njohur në tërhistorinë e sajë. Ndërka, është kretari partiz demokratike e një dit për para samitit të bashkimit Europian dhe Balkanit për ndimor në Tiran, se kësë samit është një mbështetje fuqishme për partin demokratike dhe opozitan.